Përshëndetje krejt dhe mirë se ardhët te një video tjetër për reaction. Sot kena me bo reaction kangën e re të Noizy që i ka qitën sot, këtë kangën që u koni shumë pritur për njerëzve, që quhet "Jena Mbretër 2", se ky Noizy kish pas të një kangë "Jena Mbretër" moti para 9 vite, po atë s'është që kisha ngu. E tash ta këshymi "Jena Mbretër 2", ta këshymi që kjo çfarë kangë është. I kum pa disa pjesë të vogla në për TikTok që u bo viral. Tash ta këshymi a është e kanga që e kena prit shumë, a është e mirë, kështu që le të vazhdojmë. Noizy, gunshot. Beatin e paska shumë të mirë, beati po pëlqej ka mu ekstrem shumë, tepër tepër shumë e mirë po ndo këtë beati. Trippy like it's hot. And don't stop. Sa më pëlqen kur ti nuza bëron. Okej, kanga ku ka e mirë, po më pëlqej ka shumë edhe koka 4 minuta e gatë. Do me thonë, një kangë shumë e bukur edhe e shumë pritur për njerëzve dhe po shihet se e pas ka një beat shumë të mirë. E cilën pjesë kësaj kange e kom nije, u kona e që i ka thonën që ky stili që i djeg si fitili, që ajo u kon kanga që ju ka bo, veç ajo pjesa ju ka bo viral në për TikTok, Instagram e gjithka. Kështu që vazhdojmë. Don't stop, don't stop, baby girl, don't stop. Sa më janë ka problem, gjunat janë në pozicion. Wow, kanga e mirë ka shumë, po më pëlqej ka ekstrem shumë. Veç ta ndreqi pak që t'far tripodi. Mirë është, shumë e mirë, po më pëlqen, kanga është ekstrem e bukur, shumë. Ky stili që i djeg si fitili, që kjo pjesa u kon që u ka bo viral në për TikTok, Instagram e gjithka, edhe ma ka marrë menja se ka mu kon kangë shumë e fort. Edhe për një metul kangë shumë e bukur. Unë shpika këtë sende, ma na jam më i miri, yeah. Prap jam i ftum si e don't stop. Sa më pëlqen kur ti nuza bëron. Okej, nice, shumë e fort. Tepër, tepër, tepër shumë kangë e mirë, ekstrem shumë, po më pëlqen, po më pëlqen. Don't stop, don't stop, baby girl, don't stop. Sa më pëlqen kur galaktik, ku marrë me lujt, ko që me po praktik. Okej, nice, kanga e mirë, veç edhe u praptu që ky farë tjeri vogël. Nice, kanga është shumë e bukur, po më pëlqen shumë. Qa erdhe që kjo notification YouTube-ës qëtu? Gjithmonë veç që iPhone-at pe kanë që problem, kur po dje notification i YouTube-ës në të iPhone, s'po hekët e parameno. Po do të ne e këti vetë. Noizy të për i veçon, je po du me hap një bang. Në qëllimin 1 miliard arabe, nuk e sheh qilli se yllin e ka paralel. Okej, nice, kanga e mirë shumë, po më pëlqej ka djem bashkë. Ja vlen da me thonë me ngu shumë e fort, ja vlen da me thonë me ngu non stop këtë kangë, është kangë që ngohet. Nice, bravo Noizy, respekte vllaqko. Qilli këtë yjet e botës ajo e paradel. Kush na del kundra nuze bëron. Kadale, kadale, himi këtë në valle. Ja nesën qëre djem farë valle, ja nesën me kërcy valle popullore. Nice, djem, kanga shumë e mirë. Unë e që di djem do këtë ky Noizy veç edhe 10 vjet bën muzika dhe mo nuk më menja që bën. Se vetëm në një story në Instagram ka paston kam këngë edhe për 10 vite tjera. Tash ta këshyrmi që edhe është e vërtet që kjo apo jo. Na jena mbretër pse kujton se s'u na lani. O kalle kalle, kërkus qash fryme si kur ja ka në krenza. Wow, kanga e mirë shumë. Tepër shumë e bukur, fresh like mind. Po shkruan që atje. Kanga që do me thonë pas ka dalë, po dhe sot normal, i ka që sa u dalën, veç pak djem ta këshyri, u dalën që 13 minuta, i ka 5900 lajka, kjo marrë menja se ka me marrë famën shumë shpejt, masi ja ka fillu me marrë famën hala pa dalë mirë, shtje. Prap me kapuqa, prap djegë skena. Prap po luftoj me ngel, si një legjenda. Use bërota. Wow, edhe beatin, një beat e ka shumë të mirë që kjo kanga, tepër po më pëlqen, ekstrem shumë beat i fort. Edhe beati, po gjithashtu edhe kanga shumë e bukur. Jena mbretër, na jena mbretër. Don't stop, bëna baby girl, trippy like it's hot. A më do këtë ka kjo edhe kanga tjera me qitën të që kjo, se që kjo kanga u konë të albumi Alfa. Të albumi Alfa që e kom ngu kur e ka qitën, Këtu në YouTube u konë, i ka pas do konga shumë bukura. Po njerë për momentin ma shumë ka pëlqy që kjo "Jena Mbretër 2", që shumë ka me bo boom që kjo kongë, po të kallëzoj. Anima sidomos tash të verës, hala ma boom ka mu bo. Tirana, ju faleminderit gjithë, ju dua! Krym. Okej, djema, që kjo ke dhe me thonë konga shumë e bukur e Noizyt, "Jena Mbretër 2". Ma më menja si ju ka pëlqy edhe juve, që shumë ka pëlqy mu, mos harroni me bo like, share, comment dhe subscribe, agjërim sa ma të letë, shihem videon tjetër, kaloni sa më bukur, ju dua gjithëve.